Rallë të gjata në zyret e aplikimit për pashaport dhe kartë identiteti në rajonin numër 4 në Durrës. Ardhja e emigrantëve gjatë kësaj periudhe ka rritur numrin e qytetarëve, të cilët duan të pajisen me këto dokumenta identifikimi. Për ajo që bie në sy janë rallët, ku prindërit me fëmijë të porsalindur qëndrojnë në këtë vap, duke pritur dhe duke mos marrë asnjë përgjigje. E gjithë kjo vjen si pasojë e faktit që zyrat për aplikim, të cilat ekzistonin pranë çdo gjendje civile, sot janë mbyllur nga subjekti privat koncesionari i prodhimit të kartave të identitetit dhe pashaportave. Ka që shtetin që kemi apliku për pashaport. Erdhëm aty të zyre tjetër, thonë nuk kanë arë letrat. Nga aty i sillin këtu. Këtu s'ka radhë, këtu kemi një javë që po presim. Tashi nuk e dim se si nxjerrin. Nuk më japin asnjë shpjegim në zyre. Si u kanë dhënë një shpjegim apo t'ju japin një përgjigje se kur do dali? Ne kemi pas për 3 ditë, po faktikisht, kjo jo 3 ditë po vënë një javë, po. Dhe nuk kemi asnjë shpjegim. Tashi këtu nuk ka radhë, këtu nuk mbahet radha. Njëri pa radhë, njëri shkruan emrin, nuk po merret vesh. Ne kemi dhënë ato lekë që ta morim sa më shpejt, por nuk kemi asnjë zgjidhje. Me tre kartën e identitetit. Sa keni që priste? Po, 2 orë po. Keni marrë një përgjigje? Ka hyrë vajza mrena. Me të ndaj po presim për pasaportën. Dhe asë rezultati për. Sa keni që prisni këto? Unë sot kam marrë, nuk rëse kam marrë të tjera, po s'po qemi rezultat. Dhe nuk e di ato që se kur në japim. Keni aplikuar? Ja, koma s'kam aplikuar këtu. Kam aplikuar në Shijak, sepse komunë e kam Shijak. E kam po 180.000 lekë. Dhe koma këtu kam një javë, mi fjallë që shë. Dhe këtu në kanë thonë të shë që të presim dhe po sot janë akoma të djeshmit që të mbarën punë akoma. Një fluks i tillë njerëzish nuk mund të përballohet nga një apo dy zyra. Emigrantët ditët i kanë të kufizuar dhe si pasojë kërkojnë që të mbarojnë punë sa më shpejt brenda ditëve që do të qëndrojnë atje.